të hapur rrugën topit. Di Francesco e kërkon. Bajrami e mban topin, mundot ta çojë te Pinamonti! Çfarë po ndodh? Andrea Pinamonti për mbyse ndeshja. Çmenduri e Carlo Castellani. Empoli 3, Napoli 2, ne di Bajrami inspiron këtë përmbysje. Andrea Pinamonti e firmos. Çfarë emocionesh e pa besueshme, Luciano Spalletti ullë koko në rebeshin e Toskanës, ndoshta me një ingoditje finale për t'i thënë lamë të mirë t'i dujtë kampion. Qfar emocionesh që të dhuron futbol i mish, që jeni dhe njerë vikario për Nedim Bajramin, Dim Francesco e të roqë me vete, Amir Rahmani, pas taj Pinamondi, e pas shpinës e Kevin Malkuit, si një gjahtar goli i vërtetë. Fantastike, në 10 minuta loj 3 gola për Empolin.